Mi mbrëma, mi mbrëma. Faleminderit. Mbaj mend kur ishim të dashuruar, Edra më thoshte gjithmonë se edhe atëherë ishte lafazane, fliste pafund. Më thoshte gjithmonë, "Harallahu", më thoshte. Më thuaj diçka, diçka. Edhe unë që i thosha gjithmonë, "Diçka?" Po jo, jo, më thoshte. Më thuaj diçka, diçka të ëmbël. Po çfarë them unë, i thosha, të them sherbet, të them pekmes. Harallahu, më thoshte, "Ti je shumë i lezetshëm", më thoshte, "Ti je nuk e di, domethënë Ti gjithmonë gjen mënyra që të thuash gjëra kështu të lezetshme, gjëra të bukura, ti flecas si shumë, tha. E, i thash, po unë e kam traditë familjare, sepse gjyshi ka qenë tregtar, babai ka qenë mësues, nëna po është grua, fletë shumë, kështu që çfarë bëjmë, e kemi traditë, i thash. Aralam, sa i lezetshëm që je. Shiko, unë nuk e se kam shumë gusto për gjërat e bukura, po ti, aralam, më pëlqen. Si thua, do më marrësh në shtëpinë tënde, më prezantosh me tutut? Mua aty takë mbinte automati. Miku teksi ngrija komplet. Edhe rria kështu pa lëvizur. E kam si biçim mekanizëm vetëmbrojtje. Thonë që kështu veprojnë dhe karkalecat kur gjenden vështirësi. Bëjnë si të ngordhur. Mi po unë nga që nuk di ta lozë mirë rolin e karkalecit të ngordhur, duke di, më duket se më lëvizi syrja, nuk e di, edhe ajo e mori për shenjë si kur unë ja bëra me shenjë që me të me këpo. Kështu që ajo erdi bashkë me një 2-3 valigje që të prezentoj me të mitë. Sa po yri në shpinë tonë, pa ullur valigjet akoma në tokë, në vuri perdet e reja. A, thar, alam, si të duken perdet? Shumë të bukura, i thash. Po me që erdhe, po të prezentoj me të mitë. Gjyshi, babai, nana. Dhe pastaj e pushtova me kra. Pastaj e ngrita lartë në kra. Sot po e mbaj në kurris. Një miku i më pyeti para disa kohësh, "Haraldam, pse s'te kam pyetur? Ore, kush e ka komandën në shtëpinë tënde? Ti apo Edra?" Pyetje idiote. I thash, po sigurisht i thash që komandën thash e kam unë. Domethënë, Edra merr vendimet, po mua bet, tha, jo, një minutë thash se ndoshta nuk më kuptove. Domethënë, se do përpiqem ta shpjegoj më mirë. Problemi është këtu. Edra më thot mua se çfarë duhet të bëj, pastaj unë marr telekomandën e televizorit edhe kam komandën, kam telekomandën, kuptoj, ka diferencë, ka komunikim. Për shembull, mbaj mend, unë gjithmonë me Edrën kam pasur komunikim. Mbaj mend sikur kemi qenë të dashuruar, kur ishim të dashuruar për shembull. Mbasi mbaronim së bëri dashuri, Edra më thoshte gjithmonë, "Haralamb, të dua shumë shpirti im." Kurse sot, mbasi bëjmë dashuri, Edra më thot, "Bejsh, tavanin do t'a luem bejsh." Po, kemi komunikimi disë njëri tjetrit, po kulmi i komunikimit është gjithmonë ditëve të djela. Ja sot për shumë, është përsëri e djel. Edhe unë, sigurisht që me që është ditë e djel, me që është ditë pushimi, dua të qëndroj në shpi, dua të merë me vetën time, nuk e di, dua të shkoj për shumë në palestër, të losë futbol. Ja, dhe çantën e sportit, vetë Edra ma ka pregatitur. Aty brënda ka futur një peshqir që e ka hekurosur në mënyrë perfekte. Me qëra fjalla, unë se kam kuptuar kur pse gratë i hekurosin peshqirat. Kur. Pasaj, përveç peshqirit të flokve, ka futur dhe një tharë se flokësh. Pasaj ka futur një 3.000 lekë, se ku i dijet, ti kemi. Më ka futur një palë shapka me spiranca, 20 palë mbathje me topa, shampon, kundra shampon, para balsamin, mbas balsamin edhe një brisk. Një brisk të lirë, ekonomik, kalcuku, nga ato blut. Nga ato që saher e përdorë më qajën të rindë. Pra, e kam fjallën, të djelën, unë dua që të dalë që të losë futbol, për së shtë e thënë, që pak dhirë Edra qohet si e tromaksur dhe thotë, "Haralamb", urdhoj, thëmë, qëfar ka ndodhur, e more vesh, jo, bashkimi është shtruar në spital, sot do t'i shkojmë për qokë, sot, ditë e djelë, pushim, bashkimi, një minut, bashkimi kom shiu jonë. Qëte e bashkimi spital? E po tha normal, në bas të atyre plakve të rënda që kishte marë, plak të rënda bashkimi. Një minut më i gruaj, tha, sepse unë e pash, jo më larkë se mbrëm, ishte në shoqërin e një vajze simpatike, ishte ullur në një restorant, po antë e darkë. E, tha, kjo është problemi, se si që ke parë ti, tha, e kishte parë dhe gruaja e vetë. Edhe qeshi, Edra. Pasaj mbasi qeshi, qau. Edra është i vetëmi njëri në botë që qeshe dhe qanë për të njëjtën arsye. I thash, po tani çfarë, çfarë ke, pse po qanë, çfarë të bëra? Si çfarë më bëre? Si çfarë më bëre?
Po mirë bashkimi në restorant, po ti gjdeshe në restorant. Po një minut me gruaj thash, po kaloja rrugës aty ke trotuari e pas ke vetrata, mbas vetratës aty në restorant, ishte ulur bashkimi me atë vajzë. Tash, më vjen keq, mimi, dakord. E vendosa, përfundimisht tha, do shkojmë për çok ke bashkimi. Thash, po pse do shkojmë për çok ke bashkimi, pikërisht ditën e diel, që është ditë pushimi. Do të shkoj, tha, sepse më ka thënë Dadushka, ajo shoqja ime, që Mira i ka lyer flokët me një gjuhë të kuqe patlliçani, dhe dua të shkoj me Demek Gjoja për të vizituar bashkimin që ka qenë në spital, ta shikoj se hy çfarë lidhje. I thash, dëgjo, unë nuk po të kuptoj. Po sigurisht, tha, s'kupton ti, ti s'kupton, ti s'merr vesh asnjëherë, edhe s'ka faj. S'ka faj, këto kote fundit jam trashurin qik, kam filluar të mos kuptoj shumë gjëra. Për shumë mbrëm, du të tërgoj një rast, mbrëm këthejmë nga puna, vonë, natën, edhe diku aty ke hyrja palatit, më kap një tip për mënge dhe më thot, e, a keni qik barë aty? I thash, po qëne? Edhe ti mban lop? Shko i thash se ka barë aty ke fush aviacionit? Kam bërë një pedonal, aty e shumë bukur. Jërë, trapë, më tha. Edhe a futi vrapit. Se kuptova? Mi që më shau, po pëse a futi vrapit, gjanëm, se marvesh. Ndërko, Edra Heshti. Duaj të japë një këshil, burat të ndërruar. Kër gratë tuaja Heshtin, ju lutem mos i ndërprisni. Por Heshtja zgjati pak, sepse asaj i lindi një ide. Do marrë në telefon Dadushkën, thaj që ta pyes çka për bashkimin, ka dalë nga spitali dhe gjyra patlliçanit flokë, çfarë lidhje. Atëre unë aty përfundimisht e mora vesh që Edila ime i kukot. Sepse Edra ime, kur ulet të flas me Dadushkën në telefon, ka përbërë që ta baj telefonin në vesh një javë. Dy orë të para thot gjërat vërteta, lajmet, moti, horoskopi, bashkimi ka dalë nga spitali, nuk ka nevojë të shkojë për çok. Pastaj fillon, jo po, siç po të thoja, sepse siç po të thoja, se marr vesh pse thot gjithmonë të njëjtën gjë, se siç po të thoja, nga që siç po të thoja, ka përbërë të vazhdoi kështu një javë, edhe sikur ta qellosh me top. Si përfundim e diela ime edhe kësaj radhe iku kot. Jam i qetë.